Për të diskutuar më tepër mbi këtë tematikë, un kam të ftuar në studio gazetarin emocionoj njëkohësisht edhe koleg Klodian Tomori. Mirë se erdhe Klodi. Përshëndetje. Për të ndalur në fakte kjo tematikë, janë 17 miliard lek kontributet pa derdhura në argën e Institutit të Sigurimeve Shoqërore. Çfarë do thotë kjo shifër? Si do të vijohet dhe cilat janë arsyet e mos pagesave të tilla? Sigurisht që është një shifër goxha e lartë, bëhet fjalë për gati 170 milion dollar kontribute të cilat duhet të ishin paguar në skemën kombëtare të sigurimeve shoqërore, por që nuk janë derdhur nga në rastin konkret nga pundensit për punojësit e tyre. Dhe është një shifër mosderdhja e kontributeve në tek sigurime do të thotë që nesër këta mira apo dhjetra mira punonjës nuk u pasqyrohen tek pensioni i tyre, pra nuk u njifen tek pensioni i tyre nëse ato para nuk do të paguhen. Prandaj ky është një problem që për te dimensionit ekonomik merë edhe karakter social, sepse rezikon që nesër të lerë me mira njerës pa pension, ose ata të mos marin pensionin që do duhet mernin nëse kontributit do t'ishin shlyer normalisht. Është një problem i hershëm në fakt që vazhdojnë prej vitesh, shqetsu se janë dy dukuri apo dy fenomene. E para është tendenca, pra që vjen në rritje nga vitin vit, dhe gjatë vitit kaluar numri apo po themi fondi i kontributeve të papaguara është rritur me gati 1.2 miliard lek ose 12 milion dollar duke marrë me afërsi për lehtësi llogaritje kursin e këmbimit me dollarin 1:1. Pra kjo mas detyrimesh kontributesh të papaguara vjen duke u rritur në vend që duhet të ishte kundërta, ku institucionet shtetërore do duhet që të përdorin mekanizmat ligjor për të mbledhur këto para me qëllim që ata punëtor nesër të kenë ato të pasqyruara në tabelat e pensionit tyre. Pse ndodh kjo? Sigurisht që arsyet se pse ndodh mund të jenë të shumta. Po. E para, bizneset caktuara mund vije në vështirësi financiare në momentet caktuara. Një pjesë e bizneset ndoshta falimentojnë dhe mbesin në borxh ndaj sigurimeve, pra nuk bëjnë pagesën e sigurime. Por shqetësuese se tjetër dhe këtu është fenomeni dytë që unë nisa të thoja më parë, është fakti që aty ka dhe institucione shtetërore të cilat nuk kanë paguar kontributet për punojësit e tyre. Nga ajo skema, nga ai fondi total apo detyrimi total për 170 milion dollarësh, gati 7.7-7.8, po themi rreth 8 milion dollar vijnë nga institucione shtetërore. Pra, institucione shtetërore nuk kanë paguar sigurimet për punojësit e tyre dhe kanë krijuar këto detyrime ndaj tatimeve. Kjo është edhe më shqetësuese. Të kuptoj, në fakt edhe dje, teksa ishim duke lexuar pikërisht këtë informacion, në fakt ishte një pikë pyetje për të gjithë se si munden institucionet shtetërore që të mos bëjnë pagesa të tilla. Çfarë ndodh në këtë rast? Çfarë ndodh për sa përket institucioneve, në qenë se qytetarët ngelen pa marrë sigurimet e tyre? Dhe nga ana tjetër, në momentet kur një biznes shpa procedurat e falimentit, nuk paguan sigurimin e qytetarve, a ka masa të cilat të merren ndaj këtyre të fundit? Po sigurisht që ka një ligj, është ligji për falimentin, i cili parashikon masat që ndërmeren kur një biznes shkon në faliment, por zakonisht në Shqipëri ndodh që bizneset falimentojnë dhe nuk u merret asgjë dhe nuk ka mbetur asgjë aty për të marrë, dhe që pastaj mbetet ky detyrim dhe këta punojës janë në një situatë do ta quaja të vështirë, sepse duhet të ketë një vendimarrje publike pastaj se çfarë do ndodh me kontributet e tyre. Do të jetë shteti që do t'i kompensoj apo do të mbesin ashtu dhe nuk do të njifen për qëllime pensioni kur të vi mosha e daljes në pension. Pra, kjo është një kontributet
janë një detyrim delikat, ndryshe nga taksat e tjera, sigurisht që çdo taks duhet paguar, edhe duhet të shkojë në shtet, por nëse ti nuk paguon tatimin mbi vlerën e shtuar apo tatimin mbi fitimin, ai që dëmtohet është buxheti i shtetit se nuk shkojnë parat aty, qarë, po në këtë rast prek direkt edhe qytetarët tek pensioni i tyre, që prandaj kjo e bën pak më më të ndjeshme këtë histori dhe sigurisht që institucionet publike duhet të jenë më të vëmendshme për të mos lejuar dhe duhet të zbatojnë ligjin për mos lejuar akumulimin e detyrimeve, por të mbledhin në kohë të gjitha detyrimet që tatimore që subjektet kanë ndaj shtetit. Për sa i përket institucioneve shtetërore, unë nuk e kam listën tani të them se cilat institucione janë ato që kanë krijuar këtë detyrim ndaj kontributit ndaj ISSH-s, Institutit Sigurimeve Shoqërore, por sigurisht duhet jenë institucione publike të cilat janë në vështirësi financiare, nuk kanë mundur të paguajnë, më shkon mendja tek ujësjellësat, apo ndoshta edhe tek ndonjë kompani energjetike her pas here, apo ndërmarrje të tjera periferike që mund të jenë publike në shtet. Të kuptoj, për të vjuar më tej, Klodi, sa lidhet ky stok borxhi me procedurat edhe me situatën jo të mirë të likuiditetit që mund të kalojnë bizneset? Shiko, unë nuk mendoj që bizneset janë duke kaluar një situatë të keqe nga ana financiare. Paktën të gjithë numrat dhe shifrat në buxhet tregojnë se ky ka qenë viti kaluar, por edhe ky duket si një nga vitet më të mira për biznesin në termat e përfitimeve të biznesit. Por sigurisht, kjo është një ekonomi me shumë aktor dhe një pjesë fitojnë, një pjesë tjetër mund të umbasi në treg dhe mund të jenë në vështirësi financiare dhe krijojnë këto detyrime pastaj që ndodhin. Për sa i përket mekanizmave ligjor që ka shteti për mos ta lejuar që kjo të ndodhë, sigurisht që ligji i procedurave tatimore i ka të gjitha mekanizmat se si veprohet në rastet të tilla dhe i siguron institucioneve shtetërore edhe mekanizmat e duhur ligjor për të ndërhyrë dhe për ta mbledhur me forcë detyrimin kur ai nuk paguhet dhe në rastin e detyrimeve që lidhen me kontributet e sigurimeve shoqërore, sigurisht që institucionet publike duhet të jenë më, po themi, më aktive për të mos lejuar për shkak të asaj që thamë lartë, sepse kjo është një çështje që ka ndjeshmëri, sepse prek direkt pastaj qytetarët apo ata të punësuar të cilëve, të cilën një ditë do të dalin pension. Të kuptoj, në fakt, sapo është publikuar edhe ky raport, i cili ka këto dona që ne jemi duke ndarë së bashku, kemi ndarë edhe më herët në MCN, ka nisur edhe ai ping-pongu mes institucioneve tashmë. Pasi nga njëra është Instituti i Sigurimeve Shoqërore, i cili thotë se nuk ka rol në mbledhjen e detyrimeve, duke ja kaluar në këtë rast përgjegjësinë tatimeve. Çfarë ndodh kur një subjekt zgjat në derdhjen e detyrimeve që lidhen me kontributet shoqërore? Shiko, për sa i përket ping-pongut, nuk ka fare pse të ketë ping-pong, sepse ligji është i qartë, përgjegjësin për mbledhur kontributet e sigurimeve shoqërore e kanë tatimet, pra kjo edhe pse parat shkojnë në arkën e Institutit Sigurimeve Shoqërore, agenti fiskal që i mbledh ato, i ngarkuar me ligj, është drejtoria e përgjithshme e tatimeve dhe është vendosur kështu, sepse sigurisht që drejtoria e tatimeve kishte burimet njerëzore, por edhe kapacitetet për të mbledhur, ndërkohë që ISSH-ja nuk ka inspektor në teren, nuk ka agent që të dalë në teren të kontrollojnë bizneset dhe të mbledhin detyrimet. Prandaj është lënë përgjegjësia tatimeve. Çdo mos realizim apo çdo detyrim që krijohet sigurisht që është përgjegjësi drejt për drejt e administratës tatimore. Për sa i përket asaj se çfarë ndodh me bizneset nëse procedura zgjatet, në fakt këtu nuk është problemi, nuk janë bizneset. Unë nuk di të them nëse tatimet kanë marrë në çdo rast që është konstatuar për çdo biznes që është konstatuar mos pagesë në kohë e detyrimeve, jo vetëm për kontributet, por edhe ato të taksave të tjera, masat
përmbledhje me forcë të detyrimeve siç e përcakton ligji apo jo, nuk e di nëse e kanë bërë këtë në çdo rast, po fakti që është krijuar ai mal detyrimesh prej 170 milion dollarësh tregon që administrata nuk e ka bërë detyrën e saj, dhe kjo pastaj vendos në situatë të vështirë ata që janë të punësuar dhe që nuk u janë paguar detyrimet. Pra duket sikur në Shqipëri ka një po themi papërgjeshmëri në këtë aspekt të administratës, por jo vetëm për detyrimet që krijohen nga kontributet, por e njëjta gjë vlen edhe për detyrimet që vijnë nga taksat e tjera. Borxhi tatimor në Shqipëri sot që ne flasim është diku tek 1.5 miliard euro, pra detyrimet që bizneset kanë ndaj shtetit për taksa të papaguara janë gati 1.5 miliard euro. Sigurisht që një pjesë e madhe atyre detyrimeve nuk ka për të mbledhur më dhe nuk ka asnjë mundësi që të rikuperohet apo të mbledhet në buxhet, dhe kemi raste këtu, për shembull kemi pas kompani të cilat kanë lënë mbrapa malet të mëdha borxhesh në taksa, mund të përmend rastin e Armos, që është më tipiku, e cila ka lënë me qindra milion euro taksa të papaguara, jo vetëm kontribute për sigurimet e punojësve të saj, por edhe taksën e qarkullimit, TVSH-n, apo dhe tatim fitimi në rastet kur ka patur. Pra, duket sikur ka një po themi munges përgjegjshmërie të administratës për mos të administratës tatimore për mos të lejuar fenomene të tilla, biznese të tilla që të krijojnë këto gropa, por sigurisht kjo buron edhe nga fakti që bizneset caktuara kanë lidhje edhe politike apo lidhje me pushtetin dhe ndihen të forta para ligjit dhe administrata nuk shkon dot të mbledh detyrimin dhe pastaj krijohen këto situata. E qartë, e përmendë pak më herët në bisedën tonë që në vijat përgjithshme ka qenë një klimë mirë për sa i përket biznesit, të paktën gjatë këtij viti. Ka patur një anketim që flet për mocim të klimës së përmirësim klimës së biznesit dhe nga ana tjetër një deklaratë të ministrit të financave se po punohet për një kuadër të ri ligjor për të unifikuar investimet. Por çfarë bëhet fjalë konkretisht? Nuk e di, është folur që do ketë një ligj të ri për investimet, por se deri tani nuk ka patur ndonjë mas apo ap konkret apo ndonjë draft konkret që të jetë bërë publik. Nuk e di se cili është qëllimi i qeverisë me këtë ligj apo se çfarë do të korrigjojë ajo nga kuadri ekzistues ligjor. Mendoj që do të jetë një ligj më tepër procedural i cili nuk ka se ka për të sjellë ndonjë ndryshim domethënës në klimën e biznesit në Shqipëri apo klimën e investimeve tuaja, sepse duhet theksuar që problemet me klimën e investimeve tuaja në Shqipëri nuk kanë qenë në aspektin ligjor. Pra që ne nuk kemi patur ligje të mira apo ligje normale që bizneset e huaja të mund zhvillojnë aktivitetin e tyre në Shqipëri. Problemet kanë qenë ato që quhen si probleme ekstra ligjore dhe që kanë lidhje me korrupsionin apo pengesat e tjera që i vendosen bizneseve apo që i bëjnë ata po themi të hezitojnë për të investuar në Shqipëri. Të kuptoj, për të ndalur edhe tek diçka e fundit, Klodi, me qënë se jemi duke diskutuar për zhvillimet ekonomike, për ato problematika që shoqërojnë vendin ton. Një ditë më parë ka qenë ministri Akumbaro e cila tha se po përgatiten ndryshime ligjore për të ulur informalitetin në turizëm. Çfarë mund të prekin këto ndryshime? Ajo që mund ndodhë është që e ka lajmëruar publikisht edhe kryeministri, duan të vendosin çmimet e referencës, ndoshta edhe për hotelet që unë nuk shof arsye apo nuk shof mundësi teorike se si do të vendosen çmime referencë hoteleve, pra sa duhet ta kenë ata natën e fjetjes për turistët. Ndërkohë që kemi patur dhe një ligj për turizmin apo një projekt ligj për turizmin i cili është bërë sa kaq publik dhe që detyron të gjitha subjektet, por edhe qytetarët të cilët japin apartamente me qera afatshkurtër përmes platformave të ndryshme të internetit, siç mund të jetë Airbnb apo Booking, që të
kategorizohen si subjekt akomodues. Dhe natyrisht, kategorizimi si subjekt akomodues do të thotë që këto biznese nesër do të jenë subjekt i regjimit fiskal, pra do të paguajnë tatime. Pra ka një përpjekje të qeverisë për të mbledhur apo për të vendosur në ombrellën fiskale atë mas të madhe tregu që është krijuar veçanërisht 2 vitet e fundit në Shqipëri, që është tregu i qirave afatshkurtra ku qytetarë ndryshëm të cilët kanë apartamente i japin ato me qira, sidomos gjatë periudhës verës kur është edhe bumi turistik, pra me qira për turistët e huaj. Të kuptoj, unë të falenderoj Klodi që të kisha në studio, ishte knasi dhe shpresoj që të kemi sqaruar edhe për qytetarët problematika që derivojnë nga mos pagesa e sigurimeve, në studinë e sigurimeve shoqërore.